Një tërpinja? Ju. Veç më ka hanë me një herë, ta plotësoj dëshirën. Hajt me mësëm shërë dhe të pafshan ta botë. Për dukat, për dukat ja kom ble. Florentina. Florentina, nga je Florentin? Unë jam nga Prishtina, jetoj në Gjermani. Në Gjermani jeton? Po. E martume po? Po. Burri me fmi? Po. Ngam, a ki vjerë? Po. Qëre? Cilat janë raportet e tua me vjerën? Shumë mirë, jetojmë bashkë në Gjermani. A i ke marrë ti burrin, a burrit ka marrë ty? Mu më ka marrë burri. Ah, po pa qare s'ki qare pa ja desh nanë. Ngam, pyetja jem e sodit është kjo. Sa je e mirë në kuzhinë? Për mendimin tem, jam shumë e mirë në kuzhinë. Mama. Mendimi e. Paska laj, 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 sa i mirë si loq. Paska go kitë babit vetë. Po. Ngam, e mirë je në kuzhinë. Po. I di krejt specialitetet e kuzhinës? Mendoj po. Cili është ushqimi ma me zemër që ja ke bo vjerës? Vjerës tema? Ja kum qitë një fli me saq në Gjermani, midis me Gjermanie. A është e vërtet? Po. Seriozisht? Po, e vërtet, seriozisht. Emri jetë? Isma. Isma. Ngam, seriozisht e qoni që shumë mirë? Po, valla, bash. Për i me ta ka qitë flijena? Po, valla, he. Kur të ka thonë vjera që ta flija, a i ke thonë një tërpinja? Ju. Veç më ka hanë me një herë, ta plotësoj dëshirën. Seriozisht? Po, valla. Ti ke mësu në Kosovë me qitë fli. Jo, në Gjermani. Gjermani A jetë. ty të kam mësu vjera, a nona me qitë fli? Edhe Të dyjat. nona, edhe vjera, dyjat. A ka naj specialitet që ta kam mësu vjera e nona jote se ka dit? E po, këta bojnë sallot zime, jahni që qesen, këto na kana jo nuk i qesëm. Si qetë ne? Jo, Sa je faleminderuese ndaj vjerës? shumë. Seriozisht? Po. A e qa vjerën? Po, more qysh ja? Seriozisht? Jo, po. Pa e di më që vjerat nuk janë të mira. Se di që mos me kanë vjerat nuk janë këto të knoshne. E vërtet. Po këqyre more farë djali kum boj. Ja, pa djalë me shumë. Ja kom, O, ja kom deri, dhënë derisa pe marrin, derisa pe marrin E kjo djalin, nuk është asi tipi. po knaqen. Si po vjen, si po henusja në shpe, pe shet djalin, pe ban për veti, o vallahi, se qysh e ki djalin, ki me pas edhe rejen. E kam Ashtu djalin po. edhe e kam rinë. A ka ndodhë ndonjëherë mi thonë burrit në vesh, qyqet na, kjo nëna jote, në karte huna? Po, Vesh pak, a e ke dasht vjerën tone qysh e do qikën rejën tone? pasha zotin po. Seriozisht? Seriozisht. Unë kur ju martu e kom pas vjerën plak, se i ka pas djemt mas vajzave. Po. Amo e kom dasht bashkë si kur nanën teme. E tash rejën e donë si qikë. E vallaj si qikë që ata kom qikë atje. Shere, S'di shere, me do qikën, besoj. qikës i thoj ka hecani na qini fëmijën, Ja, ja. e ti rejën jo. Po, se... Hajtë se qikën e Më kom ka quhet nga e vete. burrit, tash këto Shere, kam shere, ajo kjo ka mund shumë ka të ka burri. ka vallaj shejtan ka. Po, thua. Qikën e kam quhet e burri rejën e kam për skejt. Kjo vjen një herë në mujt, a këto e kam për ditë? Po e vërteta, po do po them, Ka dashnia thonë ku daje që ato t'largohet që ki o ma e mas madhe. noti. Jo, dashnia ku t'largohet o ma e ngat, se ku të rish me ta, bash bajat. Jo, na jena ngat, po kjo e ka banesën e vet, unë e banesën. Me një shtëpi. Po, me një shtëpi. Ah, që to të prita. O vallaj kujtova që jetoni taman me një banesë. Po, me një Se që i keni banesë, banesat e Për dome. i dere him. Për një A, dere. për një derë hini. E, A, që hini për një e kur derë. vje S'po më vakti ishe me jam shil derën, a? Ju. A ti këshirë vjera fëmit? Po, shumë, po, vëlla. A punon ti? Momentalisht jo se e kam një djalë i ka një vjet. Inshallah të rritet. Amin e ngam. inshallah, faleminderit. Seriozisht e keni qështu raportet? Pasha zotin. Cila është dhurata që ja keni blerë njëna tjetrës? Më e madhja dhe cila është më e frikshmja? Dhurata me modhja është që e respektojmë njëna tjetrën edhe dëm njëna tjetrën, se badihova blej dhurat kurse respekton. O vallahi njëna thë keni vjerë ma herët, tha, unë e tha ja kom ble, tha vje e resë teme, tha 5 lirqin, tha që as një re se ka, tha po si e vënaj 5 lirqin, tha më tha, oj në, ma blete 5 lirqin, hajt, hajt me mësëm shërë dhe të pafshan ta botë. Për dukat ja kom blej, qysh se kur e kom pas djalin 10 vjeç. Ja kom blej rejave, qikës tana. Nuk ja kom ble, e nuk ja kom dhonë dukatin për më këqyre më mdasht. Po, seri që e kom pas. Po, faleminderit për saj, Që e ka respektin ndaj meje. Veç pak mos e te pec, mos e te picku që to, falë që Ja, tashti ja, se hina në mejde. Ore, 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 vallahi, ja të me, mos i vështi s'po gëzën nusja me fol, se reja peshtrengën, peshtrengën në qëre, peshtrengën vjera dorën. Pi thot, mos gabo me fol. Okej, ju E, ju rujt zoti, e, ngam, kena pas shumë raste në kohën e fundit që uh, vjerat nuk i duhet, po a ka ma mirë se me respektu vjerën? Dhurata me marrja. Inshallah më rezot uh, e shohin njerëzit qëtë video edhe marrin mësim se qysh duhet reja edhe vjera. E kam edhe tjetrin në Gjermani, atje se në Ha. Gjermani jetojmë. Cillën e Edhe kam ato ashtu? dy atë njëjtë. Allah hile ka Allah hile njëjtë. Edhe që ke që orë ma heret, Ah, ba, Pak ba, ma ka s'ka tjetër. më thëmë. Aj ti reja tjetër. O, ato e kam. Ka ma shumë. O, o sherbet e kam edhe ato, sherbet Ah, baka. Ajo shërbet, po kjo qërshia mbi tortë. Po po i bëj bashkë edhe po i hapëm knoqin. Seriozisht? Po. E, ju rujt zoti, inshallah jeni shumë Amin, mira. inshallah. Veç kjo kjo ka vallahi ma shejtan, pas ka bo ma për Valloj veti. me loqe është për veti. E, E kum bo unë për veti. E seriozisht? kum afru nga atë dhe kem dan. Halal të koftë. E, se kur të, kur të largoj unë edhe kjo ik pim. E vërtet, ja, ajo kur to vjera, kur to vjera grenz, normal që s'afrohet kërkush? E, po normal. Normal, e ju rujt zoti e ju të dashur miq, berni mësim për këtynve rej e vjehër, sepse hajde, Që qike ma, që qika jam po. qa po do me vet? O, ku, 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 iki. Vete sovjetiki, hajde. Sovjetiki? S'po do. S'po don. E ju të dashur miq, merrni mësim sepse qysh duhet me kalu një vjerë edhe një re. Rrini me neve sepse vjera thujnë që të ma vjerë, po koronusja mirë gëjamël, o vallaj qatë vjerë, e lëshon tuk, e i thot, oj non, nga shka po të thëm, ty nuk du për pasuni, nuk du për kurgjo, se kur do djali, s'ka qare pa dasht edhe reja. E këto kë kanë kanë të mirë, i rujt zoti, që shtu do të më kanë familja, me kam tuk e jo me kam në hava.